po. Si u ndive gjatë klipit që e po? Nuk po arri me ndëgju Nikon. A mund është Nikon edhe një hartë jutem, se nuk të kemi ndëgju, nuk të ka punu mikrofoni. Kami pash shumë momente që nashta i kom harru, ama tash i përjetova prapa ato emocionet e njëjta që i kom pas edhe aty. Edhe unë i vash shumë mirë, tash për di edhe për një me me ime kujtu sa shumë emocione kom këtu, sa shumë kom kalu këtu, për një me u ka një eksperiencë e parrushme edhe për mu. Niko, si e komenton rrugtimin tënd deri këtu? Edhe tregom pse mendon që ke arrit deri këtu? Ardisa, unë e kom arrit këto vetëm duke konë vetë vetë, ja? Do më në që shëkom thonë edhe këto të banjorët, unë e kom zjedhë lojnë matë rëzikshme, në ashta që mundet të mësë më pëlqyjtë të publiko, do më në nuk e kom zjedhë rrugën me mashtru, mu viktimizu, me bojnë triga e këto sanët, e kom zjedhë rrugën vetëm e konë që këtë që jam, po unë jam ajtë që në ashta i kom sëlmu këta, tjerë, dë, që kanë bëhë qëto intriga, mashtrimi, manipulime, viktimizime, edhe besoj se që aty e kanë po vetën shumë publiku të une, se dhe ata nashta s'kanë besu të dë, e mui me thonë që unë jam konë zoni shumë vetë o këto mëna. Edhe për që ta normal që edhe më mënu se cilin banjur, kërë akum po dishka që është në rrugë gabune, unë s'jë mënu nashta që në kurriz ti ose saj me fitu unë dishka, po jam mënu që me minimum i korrigju ajo gabimet. Edhe besoj se kështu e kom fituar respektin edhe shumë banorëve, besoj edhe të publikut. Niko, cili ka qenë mesazhi që ti ke dashur me përcjellë te publiku? Pra cila ka qenë kauza jote? Unë Ardisa, ata që më njohin jashtë e dinë që kom pas vështirësi në jetë para se më marr me këtë format. Edhe momentin që unë kom vendosë të, e kom ditë që nështë që kjo mund me konë frika e me ma modhe. Dhe mund që konë frika e me ma modhe me konë një izolim me 13 karakterët ndryshme. Edhe konë frika e me ma modhe, a muj me përbalu dhe mund që të stres, që të presion. Edhe besoj që kom kalzu që edhe pas shumë vështirësive që i kin jetë, të japet mund është me arrita që cinë brenda. Edhe mu përbalu nështë me shumë karakterët ndryshme. Unë këtu këmë jopë mesajin që pavarësisht gjithë shkaj e ti mundohu me gjithë vetë e në qëtësin brenda teje edhe besoj që gjithë mund kime konë një fitu. Për qëka të kishuar Niko maskeshti që fse sonë të jetiaj që e lëngarën? Maskeshti kishuar se mënoj që këmë jopë gjithë shka duhet për shanëll për me arritë finalen. Ka pasë shumë banor që kanë pasë sënim finalen. Po për deri sa unë kom arrit deri në këtë ditë, do më thonë që kom jap shumë. Po. Edhe nashta që kjo më kesh me të pengë që së arrit finalen. Mirë, Niko, po japim fjallën Antigonës me na komentu pak lojën të ndë edhe rukëtimin të ndëri këto. Niko ka pasë natyren e në guca keqit, vërtet aji kur ka hynë shpe i ka dhe një gjallëni shpis, sepse shpia në atë kohë ka qene fjetën, Niko i ka dhe një farë motori aty brenda, sepse ka qenë në pozit me i vunë, me i balafaqu banort me atë se qka ata janë të bu në fakt brenda. I ka qenë konspirativ duke dasht me i dekonspiru ata, ka qeni drejt në shumicën e rasteve, Niko në ka dhanë një edukat të mirë fillt familjare, një djallë me një qëtësi të brendshme të papame, sepse në tanat presion që e kajnë ata brenda, thuja se asë njëherë nuk ka dalë prej vetës edhe nuk dalë prej vetës. Në nuk dalim prej vetës, kjo është teorie gabume, po nuk e ka kalzu atë variantën e vetë të egër, ndoshta dhe nuk e ka. Unë jam shumë e knaqën që Niku ka qenë sonte, që ka qenë, përmendoj, pjesë e këti edicioni edhe kam besu në ta prej filimit. Niko është pjekë shumë gjatë rukëtimit të vetë këto. Vërtet ka qeni sinqertë edhe vërtet e ka meritu më ardhirin në finale. Andoj shumë ardhirin. A do në më shtu diqka? Hajde. Ndërsa unë Niko do t'i them që është dash një tip si puna jota aty brënda,
dhe them bravo Niko që ka arrit deri këtu dhe uroj që të shkosh deri në finale. Edhe në qovë se nuk e merë të pakten fitoren e finales, të pakten ke fituj diçka tjetër. Gjithsesi ta uroj Pupa që të shkosh edhe në finale. Faleminderit shumë. Ndregull.